Zoti Hoxha, ka një numër të lartë të aksidenteve të cilat vinë në ditët e fundit, ndërsa nëse do t'i referohemi shifrave, vetëm në 28 orë janë 8 të vdekur nga aksidentet. Një shifër e cila normalisht ka rënë jo pak në sy edhe në përmedia, por edhe për shkaqet që kanë çuar. Për të folur në përgjithësi, jo vetëm për këto raste, por edhe për raste të tjera të cilat përgjakin rrugët brenda vendit. Si e shikoni këtë problematik që aksidentet duket se nuk po marrin një zgjidhje konkrete dhe ka përplasje çdo ditë? Po, situata është pak e frikshme realisht këto 48 orë të fundit. Mendoj që nuk është ky ritmi i aksidenteve. Ne kemi një aksident normalisht, mesatarisht kemi rreth një aksident, tre çare aksidentin, si më thon, me një humbje jetë në 24 orë. Kjo është mesatare, pra afërsisht. Por nuk është ky problem, problemi është sepse aksidenti si do të jetë nuk është vlerë numerike. Është vlerë jetë njerëzve që nuk kthehen më. Dhe kjo duhet vlerësuar, duhet parë me përparësi nga të gjithë. Pse humbin jetën njerëzit, jo sasia e tyre. Unë do të thosha që është një fenomen i shtuar për shkak të një shkaqe që ka drejtues mjetesh që nuk kanë gjendje të mirë psiqike, ka drejtues mjetesh që pinë pije alkoolike, ka drejtues mjetesh që kanë manin për të ecur shpejt, ka drejtues mjetesh që ecin me mjete jo gjendje të mirë teknike, me gomat pa rregullta, me sefermi pa rregull, me ndërtimi pa rregull. Këtu nuk ka funksionuar deri tash, s'ka funksionuar mirë kontrolli teknik. Të shohim tash që shteti e mori vetë në dorë këtë, të shohim inshallah vë masa përforcuese që mjetet me gjendje të keqe teknike mos dalin në qarkullim, sepse të gjitha këto janë elementë që ndikojnë. Është vetë rruga që ka elementë të saj jo të duhur, sepse edhe vetë rruga ka një kohë që asfalti humbet vetitë e tij, humbet koeficienti i fërkimit, humbet koeficienti i frenimit, i fërkimit gjatë frenimit. Pra rruga ka 1001 probleme, ka mungesë sinjalistike. Pra ka 1001 probleme që duhen parë. Natyrisht kjo kërkon një plan të madh masash që mendoj që shteti do ta bëj për të ardhur në ndihmë qytetarëve që të mos përfshihen aksidente rrugore. Dhe kam parasysh nismën e shtetit suedez që kanë nismën për aksident zero. Kjo nuk do thotë që nuk do të ndodhin aksidente në Suedi, absolutisht jo. Po thotë nisma për aksident zero do thotë nga këto element që ne kemi mundësi të riparojmë, do të riparojmë. Pra nuk do të ketë mungesë sinjalistik, nuk do të ketë në gradirat mbrojtës anësore, nuk do të ketë në vizimet e rrugëve, nuk do të ketë në rrezën rakorduese të rrugëve, në rrezën e kthimit do të ketë sinjalistik në dur, tabelat që kufizojnë shpejtësinë dhe ato që tregojnë kthimet e domosdoshme. Pra ky është kjo nisme e marr deri ju desh Suedis një kohë gjatë për ta aplikuar këtë dhe pastaj kjo nisëm erdhi edhe në Europë. Edhe kemi dhe ne, jemi bërë pjesë e kësaj nisme, por megjithatë në masat si kemi aty ku duhet. Pra nuk është përfshirë akoma shoqëria civile që ti thot mendimet siç janë. Se ka një gjë që të gjithë të punësit që janë në punë aty, të gjithë mbrohen. Pra se cilin nga ta po të pyesësh për funksionin që kryen, thot po, ne jemi në rregull, thot Ministria e Infrastrukturës, ne jemi në rregull, thot Ministria e Arsimit, ne bëjmë edukim, ne jemi në rregull, thot Ministria e brendshme. Pra, të gjithë thonim në rregull, duhet zë shoqërisë civile që ti thot gjëra siç janë, që kur ato nuk lidhen me interese, nuk duhet lidhen me interese. Ktu bëhet fjalë për jetë njerëzish, nuk bëhet fjalë për lek. Ktu bëhet fjalë për jetë njerëzish. Ne jemi shumë pak shqiptar, do ta duam shumë njëri tjetrin, do ta mbrojmë njëri tjetrin në të gjitha format dhe mënyrat më ekzistuese. Pra, duhet të ruhemi nga aksidenti, të ruhemi nga gjitha këto. Mendoj që ka ardhur koha tashmë që kërkon të ketë një autoritet mbikëqyrës të sigurisë rrugore. Pra duhet dikush të mbikëqyri gjitha këto që flasim ne dhe mbi bazën e këtyre të bëjë një program dhe t'ia çojë qeverisë, dhe qeveria t'i japë dikastere për kace. Po duhet autoritet i miratuar nga parlamenti që të ketë fuqi ligjore, sepse në kodën rrugor veç dikastereve janë edhe entet pronar të rrugës. Pra është enti pronar të rrugës është bashkia për kace. Por kush e ndëshkon bashkinë nëse nuk merr masa? Askush, s'ka fuqi. Ndërsa nëse ka një entëpronar, entëpronar e merr gjobit bashkinë. Pra ka fuqi ligjore, ta gjobisi, ta ndjeki, të propozojë për shkarkim parlament e tjerë. Pra duhet një autoritet, siç është autoriteti i ushqimit.
pra ne me të vërtet kemi kontrollor cilësie, ne kemi institut shëndetit publik, kemi këto, por kemi një autoritet mbikëqyrës, jemi mbikëqyr ushqimin. Pra gjitha këto nuk mund të jenë të shkëputura njëra nga tjetra. Këto duhet të ndërlidhen njëra me tjetrën me qëllim që ne të kemi sa më pak aksidente. Zoti Hoxha, flitet shumë për shkaqet, jo drejtuesit e mjeteve, jo të shkaktuara edhe nga këmbësor, por në përgjithësi, domethënë ku është kjo vëmendje kryesore e aksidenteve? Janë vetë drejtuesit e mjeteve që janë më të papërgjegjshëm dhe shkaktojnë gjithë këto aksidente, apo është edhe shumë problemi pastaj sinjalistikët? Ju e cekët pak më parë si mundësi, por në tërsi ka mungesë sinjalistike brenda territorit të vendit? Po patjetër që ka. Ka mungesë sinjalistike. Ka sinjalistik të gabuar, ka sinjalistik të hequr që heqin vetë qytetarët, sepse ne akoma se kemi atë shkallë ndërgjegje, megjithëse ajo është vepër penale, dënohesh me burg, po të prekësh sinjalistikën rrugore, po ne se kemi akoma në edukat, ne duhet ta kuptojmë që një sinjalistik e vendosur është për të mbrojtur jetën e qytetarëve. Nuk është dekor i rrugës, po është një mjet që të sinjalizon për të mbrojtur jetën e qytetarëve. Ka mungesë sinjalistike. Sigur se ka dhe papërgjegjshmëri nga drejtuesit e mjeteve, flasin telefon gjatë kohës, drejtojnë mjetin, shkruajnë mesazhe gjatë kohës, drejtojnë mjetin, bëjnë biseda të ndryshme, ka dhe njerëz emocional që vëzien në makinë duke ngarë makinën për çështje politike në makinë, sikur do të ndajnë dynjan, pra ka një mori problemesh. Këtu në këtë mes, ka edukim të dobët të këmbësorëve, të cilët nuk e ndjejnë që makina është një mjet që po të mori përpara të bën cop. I shko mjerë makinës balë për balë, qytetarët për a i një dukuri tjetër shumë negative janë motocikletat, që sot janë bërë një burim i madhe aksidentesh, janë bicikletat, që edhe ato janë bërë burim i madhe aksidentesh. Flitet që bicikletat duhet të qarkullojnë qytet, po duhet të qarkullojnë korsin e saj, duhet të qarkullojnë vëndin e saj, dhe po të vëshre bicikletat dhe i thyrë gjithë të regula. Askush nuk meret me ta. Policia nuk meret me ta. E ka gabim. Ata e përdorues të rrugës. Qytetari duhet gjobitet kur është këmbësor. Duhet gjobitet kur është biciklist. Ma dje unë do të ashtroj, ka shi kanë dalë edhe ca, ka nga ta që dalë me patina në rrugë, ka nga ta që dalë me këta skuterët me bateri. Pra, në këtë shumëllim shumëri, mjetësh që dalë dhe që akullojnë, duhet pa tjetët këtë regula standarte, strikte, ku se cilit kalojnë në vendin e ti, mos pengoj njëri tjetër dhe mos të përplasën njëri me tjetër. Është bërë një punë e mirë, janë bërë rrugët këtu me kërësit dedikuar për bicikleta, po bicikletat qarkullojnë ku duan vetë ata. Dhe bëhen vetë përmis për aksidentin. Ka dalin kamion, qarkullojnë kamion në Tiranë, po kamioni është mjet i lartë, dhe prandaj ka një dhe një ora për qarkullimin e ti. Që qarkullon natën, nuk është kryesisht sepse bëhen punime, asë bëhen trafikun, po sepse është burim aksidenti, drejtuesi mjetit në kamion nuk e shikon, ka një rreze të vdekur të madhe shikimi, nuk e shikon biciklistin poshtë dhe e merr me vete, nuk e shikon këmbësorin, po sigurisht ndodhe, unë disa kam bërë ekspertiza të tilla, dhe drejtuesi kamionit është i pafajshëm, nuk e shikon realisht, nuk e shikon. Dhe bile, ka pas sasë që ka marrë me veta dhe i ka ndalë njërës për para orën bëjë se ke poshë makinës tjetërin për të rejzvarë, nuk të shikonë. Përndaj dhe këto regula, tisa e kujtojnë sigur mundet i bëjë, mundet që bashkjet në shëja autorizim për qarkulluar, jo, nuk duhet lëshoj qarkulli, se nuk është në dorën e ati. Do bëtë shpejt një objekt, për mirë, blokoj e fare rrugën, vërë vetëm për kamionat, qarkulloj 12 orë, 15 orë, 20 orë, vetëm kamionat, hiq dheun që se ke një objekt që të da bësh me nëzitim. Dhe mos lërë mjetët tjera, mos lërë asë këmësor. Po e le në kushe normale, bëm ka premis për aksident. Betonire dhe më dha, të nuk shofin. Disa herë ka pas aksidente nga ato. Disa herë, ka betonire, nuk të shofin, nuk kam të shirë të shtypi njëri. Drejtuesi mjetit nuk do të përfshihet në aksident. Por këto anomali që ne krijojmë vetë me të shkruar nga institucionet përkatëse, sjellin edhe këto lloj anomalishë. Zoti Hoxha, përveç këtyre problemeve në fakt që ju i përmendët dhe që janë evidente që i shohim çdo ditë, patjetër që ajo çfarë bie në sy, sidomos në rastet e aksidenteve, është edhe aksidentet të cilat ndodhin kryesisht në orare që nuk ka shumë lëvizje, apo që ndodhin në një farë forme, siç mund të përmend rastin e para disa ditëve në afërsitë të shkollës së Vasil Shantos. Domethënë një moment pa qarkullim të automjeteve, pothuajse në orë policore. Si
konsideroni edhe rastet të tilla të cilat ndodhin aksidente krejtësisht kot nëse mund ta themi në këtë formë? Po mirë, vetë aksidenti është një dukuri e vetbesimit të pruar. Pra, kur ke vetbesimi, mendon që ti po bën gjithçka ose këtë dilmosh të ri, ju duket sikur kur ecin makinë shpejt, ju duket sikur po vrapojnë ata. Nuk është merite atyre që ecin shpejt, është merite makinës. Këtë ngatron meritën e makinës me meritën e tyre. Dhe gjiren gomat bëjnë kështu, duket e re që vëmendën, mendon se bëjnë gjë në fenomen kështu se çfarë. Ajo është meritë e BMW-s. BMW ka prodhuar një makinë shpejt që ti mund të ecësh shpejt, por nuk është jotja. Ti po duash si atlet që vrapon, ti zvrapon dot. Pra, duhet marrë merita të pamerituara. E para dhe e dyta ka këtë që aksidentet pas kur ka trafik të kufizuar ndodhin sepse rruga është bosh. Krijon atë idenë që nuk ka, veçanërisht natën duhet të kesh kujdes kur kalon në semafore. Dhe kur është semafori jeshil, prap është mirë ta vësh këmën frena, ta ulësh shpejtësinë, se kalimi në përkryqëzime bëhet me shpejtësi të ngadalësuar, sepse ti je në rregull, por ai që vjen nga krahu tjetër nuk është në rregull. Dhe këtu në këtë mes, më mirë ndaloj një minutë, sesa të ndalosh një herë për gjithmonë atë shkosh. Kështu që ky është shkaku që ata përplasen, sepse ecin te normat lejuara, pa folur që gjatë natës edhe nuk kontrollohen njerëzit, edhe përdorin pije alkoolike, përdorin drogra, përdorin lloj gjësh, edhe pastaj fundi i tyre është një fund tragjik dhe kjo është e padëshirueshme për çdo fundi fare, ata janë njerëzit tan. Kushdo që tjetë dhe çfarë lloj gjëje të ketë bërë. Ju folët për një autoritet rregullator i cili është i nevojshëm për të kontrolluar gjithë ta hallka. Por tashmë është miratuar, ka kaluar në kuvend kodi i rrugor dhe pritet të hyjë në fuqi. Me sa jeni ju në dieni, do të sjell ndonjë ndryshim në përgjithësi dhe pika kyç është do të arrit ti ul këta numra aksidentesh? Mendoj që do të ketë një lloj ndikimi, sepse masat shtrënguese kanë efektin e tyre. Po këto do të alternuar me masa tjera. Do të alternuar me masa edukuese. Që duhet filloj, pra duhet shkojmë tek themeli, tek burimi këtyre. Burimi këtyre janë ato shkolla, duhet shkojmë që në ato shkolla, si edukohet këta njerëz. Duhet shkojmë në komision. Kush shkoi komisioner që merr prova? Komisioneri për vete ka patente klasit B dhe merr provim shofer autobusi. Pra ky është skandal. Ky është një profesion shumë i ngushtë, shumë teknik dhe shumë profesional. Nuk ka të bëj se këtu vazhdohet me të termin abuzus, që do thot është inxhinier mekanik. Inxhinier, fjala inxhinier do thot specialist me arsim të lartë në fushë të caktuar. Kaq. Nuk është titull shkencor. Titulli shkencor është thjesht doktor i shkencave, doktor i asociuar. Ndërsa fjala inxhinier po të vësh re edhe tek Fakulteti i Inxhinierisë, inxhinierisë matematikës dhe Fakulteti i Inxhinierisë fizikës. Edhe ata kanë titullin inxhinier. Inxhinier nuk është titull. Është një parashtesë që unë nuk e di se si ka ardhur në Shqipëri, kush e ka vendosur, po fjalori gjuhës sot me shqipe e shpjegon saktë. Është që tregon se është sinonimi fjalës specialist me arsim të lartë në fushë të caktuar. Dhe kaq. Mi po me këtë titull, me këtë shprehje, abuzon duke thënë që ai është inxhinier mekanik. Është inxhinier mekanik, po çka ka bërë ai për mësim dhënien në ato shkollë? Ka bërë një orë mësim vet? Jo, po si do të bëjmë mësim kë? Ka bërë një mësim se si ngjitet makina, ka bërë teori ngarje? Jo, nuk ka bërë teori ngarje. Po teori ngarje është lëndë veçantë, nuk e mor 400 orë në fakultet. 400 orë teori ngarje, si ngjitet makina, këndët e përmbysjes makinës, këndët e rrëzimit makinës, këndët e shikimit makinës. Pra, janë një mori si ngjitet makina në kushte të vështira. Si ngjitet në terren me baltë, si rrit në terren rajoj me rërë, si rrit në terren me dëborë, në terren me akull. Pra ka një mori gjera është ngarja. Pra një njëri që s'ka bërë lëndën e ngarjes, është instruktor teorie. Një njëri që s'ka bërë teorinë e ngarjes, është instruktor praktike. Një njëri që s'ka bërë teorinë e ngarjes, është komisioner. Po ky është në nivelin e shoferit. Atëre, një shofer me përvojë që ka 10, 15 vjet apo 20 vjet që ngjet makinën, ka më shumë përvojë sa ky që i merr komision. Dhe në këto kushte ne nxjerrim njerëz të paaft, pa përgatitur dhe pastaj përfshihen aksident. Jo vetëm kaq, po duhet bërë dhana psikologjike, duhet shpjeguar fenomenet, duhet shpjeguar çfarë ndodh gjatë qarkullimit,
pse ndodhin ato, duhet shpjeguar alternimi i sinjalistikës vertikale me sinjalistikën horizontale, pra ka një mori probleme këtu. Që ne nuk e kemi në tabanin ton të edukimit, në autoshkolla, nuk kemi njerëz kualifikuar për të marrë këta njerëz provim, s'kemi njerëz kualifikuar për të bërë këtë. Nuk mjafton kualifikimi që bëjnë ata si bën një test formal edhe merr licencën për autoshkollë. Zoti Hoxha, janë edhe gjobat që bien në sy të paktën tek kodiri rrugor që janë shtuar edhe në vlerë, por edhe heqjet pikeve që është një risit tek kodi rrugor. Vazhdon të jeni ides që gjoba do të arri që të kontrolloj, sepse duat të kujtoj edhe rastet e kaluara për shembull, brenda kryq qytetit i ka drejtues mjetesh që janë gjobitur 10 herë dhe prapë është e njëjta histori, vazhdojnë të japin, të paguajnë gjobat, e majmë ndoshta, dhe vazhdojnë prapë të japin makinës. Po kjo kërkon një studim. Kjo nuk mund të bëhet kështu në mënyrë empirike. Unë do të thosha, ky është mendimi im, natyrisht nuk është se unë do të thosha që kjo kërkon një detajim. Në qoftë se një drejtues mjetesh ka tekaluar shpejtësinë mbi 20 km në orë 5 herë në qytet, ky njeri është njeri që ecën me shpejtësi dhe si i tillë për këtë nuk kam gjë, po ky duhet të hequr leje drejtimit. Do shta do të hequr leje drejtim për periudhë të caktuar, do të hequr përgjithmonë, ka nga ata që nuk janë mirë mendërisht dhe nga se makina, dhe është domosdoshmëri që këta njerëz duhet të nështrojnë një testi që e ka Italia, sepse ne kodin italian kemi marrë, dhe duhet të nështrojmë, duhet të mbyllim ciklin me kodin italian. Pra nëse ata e kanë këtë test, sepse ata kanë një përvojë dhe ata mos gaboj kanë ja 10-12 vjet që aplikojnë këtë testin, duhet patjetër që njerëzit të nështrojnë këtë testi. Duhet patjetër të nështrojnë këtë testi. Madje do të thosha që kur fillojnë autoshkollë, ti mund të kesh dëshirë të ngasësh makinën, pra një person mund të ketë dëshirë të ngasë makinën, por nuk e di veten e tij se kush është më ndërisht. Atëherë i nështrosh këtë testi dhe ky test është me paketë softuere, i cili ti nxjerr pikën dhe thot po, ti nuk duhet ngasësh makinë. Dhe kaj, nuk ka në çudi për njerëz, unë di njerëz që janë ngardhur, njerëz që ishte aksidentuar dhe më thoshën mu do të hy prap. Mjekët i thoshën jo, nuk do të ngasësh makinën, i insistonte për të marrë, për të ardhur përsëri për të marrë, i thashën, nuk jam personi që bëj këtë klasifikim. Po të gjitha njerëz nuk mund të jenë në mënyrë empirike, me njohje empirike nuk mund të jenë personi që ngasin makinë me këto të meta që kanë. Duhet patjetër të nështrohen testit. Që kur është në ato shkollë, ata që përfshihen në përplasje, ata që psojnë trauma të tjera se ka nga ata që psojnë goditje nervore. Si që është Covid-i, ka një kalen njërët me të meta. Këta njërët me të meta, së mund nga se me makina, e ka ngarë makina para një vitje, ka qenë regull, po sot së është më. Se unë njohë persona që ka Covid-i kalen me të meta, këta do të nështon një testi. Në rrasë kundër, do të kemi gjak derdhe në rrugë. Kësë është normale se vdesin të atyri janë pafajshëm, që janë regull nga trut e kokës, po unë basin jetë. Okay. Për mbyllur edhe diçka të fundit, si e shikoni dhe sjelljen e policisë rrugore në rrugë, është vazhdon të jetë brenda standardeve, apo policia rrugore në përgjithësi një farë formë fal, nuk i gjobit, nuk i respekton, si e shikoni në tërsi punën e policisë? Policia rrugore nuk është gogoli i jonë, policia rrugore është pjesë e shoqërisë tonë, dhe policë përgjithësisht sillen mirë, nuk flasë rastet shkëputura që mund të ketë që shkelin dhe abuzojnë, ka dhe për tyre që abuzojnë, ka për tyre që bëjnë shkeli, ka që thyën etikën. Po për gjitha këto, herë pas here, policia freskohet, se vëre, vinë element të ri, ikin, nuk janë agresiv, nuk janë kështu ekstremist, mundohet që të mbajnë një ekuilibër midis shkelësit edhe asaj, sepse edhe këtu ka një klasifikim. Nuk është një lloj si të parkosh makinën dyshe, që është e rrezikshme, dhe si të parkosh makinë në degëzim rrugë, që është mërësisht e rrezikshme. Pra nëse në rastin e parë do të vendosësh një gjob 1.000 apo 2.000 lek, këtu do të vendosësh 10.000 lek të reja gjithmonë, sepse në degëzim bësh premis për aksident. Zë këndin e shikimit, zë rrezën shikimit, të dyrot që manovër bët shumë e vështirë nga drejtues të tjerë që dali nga degëzimi pallatit dhe për rrëdhoj fut mjetet në aksident. Pra, edhe këto ata i kanë parasysh, sepse janë njerëz trajnuar, din policë, nuk janë të paditur, din, i trajnojnë, edhe unë do të thosha që policia është e pranueshme. Nuk kemi polici as ekstremiste, as kështu, është e pranueshme. Zotë Hoxha, shumë faleminderit për kohën. Lutem.